Përshëndetje, me fal vetëm sabahun dhe akshamin, a bën? Përshëndetje, njeriu që fal dy namaze është më mirë se sa ai që nuk fal fare. Por duhet ta dish që obligim është falja e 5 vakteve. Falja namazit është shtyllë prej shtyllave të islamit. Është shtylla më e rëndësishme mbas shahadetit. Allahu i lartësuar në mbi 72 vende në Kur'an, porosit për faljen e namazit. Prandaj, filloje dhe luta Allahun e lartësuar që të ta mundësoj t'i falësh të pesta.